Çdo rezultat kërkon edhe reflektim mbi shifrat, numrat edhe rezultatet që i merr subjekti politik. Tani e kemi takimin e kryesisë, edhe janë dy pika, sigurisht ajo që intereson subjektit tonë politik, analiza e rezultatit zgjedhor, por edhe konstituimi i institucioneve të reja të dalura nga zgjedhjet e 7 qershorit. Kur po flasim për pra zgjedhjet edhe rezultatet zgjedhore, është kërkuar shkarkimi i Abdixhikut, është folur edhe për çështjen e nënshkrimeve që janë duke u mbledhur për të shkarkuar kryetarin e LDK-s. Se e komentoni këtë? A jeni pro shkarkimit të Abdixhikut edhe a ka më diskutu kjo çështje në mbledhjen e kryesisë? Unë kisha kërku mirëkuptimin që edhe në aspektin personal, por edhe në atë çka përfaqësoj, edhe si strukturë organizative LDK-s, e preferoj debatin brenda subjektit tim politik, në ruajtjen e unitetit edhe të kërkesës çdo herë për fitore, por çdo rezultat kërkon edhe reflektim mbi shifrat, numrat edhe rezultatet që i merr subjekti politik. Kështu që na jepni mundësinë që të bisedojmë. Qëndrimi im është gjithmonë ka qenë kërkesa për fitore dhe për rezultate të mira. Pas diskutimit që do ta kemi, të shohim edhe informacione tjera, statistika tjera, ju premtoj që do deklarohem edhe para medias. Për takim me Kurti, për takim? Nuk e di për besë, nuk e di, sigurisht. Është nga Vetëvendosje një takim, nuk dihet nëse do të jetë i përbashkët mes gjitha partive apo veç e veç. Cili do të jetë qëndrimi juaj dhe jeni pro një koalicioni? Ky është ndoshta reflektim nga ajo mënyra se si ka funksionu zotri Kurti, duke u paraqitur si patron, ta quaj kështu, edhe i kushtetutës edhe i ligjeve, ndoshta edhe i rezultateve zgjedhore. Demokracia flet mbi numrat, po i ka dhe rregullat e mbrendshme. Mendoj që i ndihmon demokratizimit nëse çdo kush e kupton që asnjë subjekt politik nuk mund të udhëheq i pavarur në kuptimin me të gjitha institucionet, atëherë kalojmë në një situatë e cila nuk është e favorshme dhe është luftuar nga populli i Kosovës që të kemi një sistem një partijak, ta quaj kështu. Zotri Zemaj, a ju është kërkuar nënshkrimi për shkarkimin e Abdixhikut, juve personalisht? Dëgjoni, nënshkrimet kërkohen për kuvend të jashtëzakonshëm, sepse ne kem pas një kuvend të rregullt. Po, a ju kanë kërkuar për kuvendin e jashtëzakonshëm? Sigurisht që po. Atëherë do të A keni dhënë? Po, po flasim pas A keni dhënë nënshkrime? Do të flasim për të gjithë. Unë po ju premtoj nëse jeni këtu do të flasim për nënshkrimet, për numrat, për situatën, për të gjitha. Po është LDK-ja e gatshme për bashkëpunim? Ka pasur një rend, Lidhja Demokratike e Kosovës, do më thonë, ka qenë e përgjegjshme në kërkesën për të japin mundësi krijimit të institucioneve të reja. Por fatkeqësisht ato që e thash, mënyra se si ka funksionu zotri Kurti dhe si e ka çu vendin në zgjedhje, ne tash e kemi edhe këtë situatë. Ne po flasim për dy parë zgjedhje brenda një vitit kalendarik, po flasim për zgjedhje nacionale. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe dhe dami më i madh që ju ka bërë nga Lëvizja Vetëvendosje qytetarëve të vendit, ekonomisë, por edhe mirëqenies.